Gjithë vëmendja e qeverisë është tek oligarkët, nuk është tek njerëzit, nuk është tek biznesi, e në veçantë tek biznesi i vogël. Por biznesi i vogël përbën motorin e ekonomisë shqiptare, përbën bazën e ekonomisë shqiptare dhe përfshin numrin më të madh të të vetëpunësuarve në këtë sektor. Paratë që ka paguar gjatë viteve, taksat që ka paguar gjatë viteve, sot ka nevojë më shumë se kurrë t'i marrë mbrapsht, ose si lehtësi fiskale, ose si subvencionim, si mbështetje financiare, dhe ndërkohë po kështu ka nevojë për një paketë të qartë masash, të cilat do të ndihmojnë në hapjen graduale sipas protokollit të sigurisë, por jo hapje thjesht për të mos paguar biznesin, sepse nëse biznesi hapet, po konsumatori nuk lejohet të shkojë tek biznesi, kuptohet qartë që situata është kaotike, është e pashpresë dhe do të vazhdojë të rëndohet. Përveç kësaj, biznesi vogël në veçantë, sikundër gjithë biznesit, po vuan edhe masa të tjera arbitrare të ndërmarra kutulu, siç është për shembull masa e faturës Afrofe. Fatura Afrofe energjisë, e cila shkon me vlerën e marsit vitit 2019, te biznese që kanë 6 javë që kanë mbyllur qepenat. Pra në vend që të ndihmohet, siç po ndihmon çdo vend tjetër i rajonit, mos flasim për Europën, siç po ndihmon Kosova, siç po ndihmon Maqedonia e Veriut, biznesi i vogël shqiptar po përballet me vështirësi të jashtëzakonshme që janë shkaktuara nga mungesa totale e mbështetjes nga kjo qeveri. Ndërkohë paratë e taksave të shqiptarëve vazhdojnë të shkojnë për oligarkët. Paratë e taksave të shqiptarëve shkojnë kudo përveç aty ku kanë më shumë se kurrë nevojë shqiptarët sot. Tek njerëzit nevojë, tek biznesi i vogël, te mbështetja për ata që po humbin vendet e punës. Situata është dramatike. Dhe ne kërkojmë spari, mbështesim totalisht kërkesat e drejta të biznesit të vogël. E njohim dhe kemi ndjekur gjendjen përpara pandemisë, gjatë pandemisë, në mënyrë pothuajse të përditshme kam qenë kontakt jo vetëm me këta zotrinj, po dhe me përfaqësues të biznesit të vogël në qytetet kryesore të vendit. Dhe po vazhdojmë ta ndjekim në kushtet kur nga njëra anë pretendohet mbështetje me fjalë, por nga ana tjetër biznesi vet po denoncon se asnjë mbështetje nuk ka. E pra me propagandë, me shfaqje televizive dhe me mashtrime, biznesi jo vetëm spondimohet, por po zhytet gjithmonë e më thellë. Zhytja e biznesit të vogël në këtë situatë është parathënie e krizës ekonomike. Ndaj gjithë vëmendja jonë dhe gjithë energjia jonë duhet të jetë tek pandemia ekonomike që po zëvendëson, po i zë vendin pothuajse pandemisë COVID-19. Është pandemia ekonomike 2020 që ka një autor dhe një shkaktar, këtë qeveri dhe këtë kryeministër që kanë braktisur bizneset në ditën e vetë më të vështirë. Taksat ju kanë marrë për vite me radhë, taksat ju kanë rritur për vite me radhë, faturat ju kanë rritur për vite me radhë, tani që kanë nevojë për paratë tyre, nuk po kërkojnë lëmosh. Asnjë nga ata 10 mijëra biznese që akoma s'kan parë asnjë qindar, megjithëse ju është premtuar mbështetje, nuk kërkon lëmosh. Kërkon që të mbështetet nga taksat, sepse qeveria prandaj ekziston. Që taksat që merr nga qytetarët, ti përdor për qytetarët. Sot taksat që ka marrë nga biznesi i vogël, taksat që ka marrë nga gjithë qytetarët, përfundojnë kudo përveç tek ata që kanë nevojë. Ose më mirë të themi, përfundojnë te një grush njerëzish, te një grush oligarkësh, me cilët kjo qeveri vazhdon të ndajë favore, tendera korruptive dhe pasuri të vendit.